Se sa kohë kemi, më thoni pak. Kemi sa për të bërë peshkun me kemi. Peshkun na duhen vetëm 10 minuta, nuk është se kemi. Okej, atëherë. E kryejmë, se e mbaroj unë atë punë. Atë. Çfarë do bëjmë tani? Më duhet një tigan më dinjitos, po e pastaj. Ai, ata kemi lënë gati. Enkeltimi. Veç pak të si flutura. Këto janë pjata që bëhen për ditë njëjtë, ëh, jo se bëhen për vit të ri, domethënë për vit të ri. Çfarë janë recetat të cilat për vit të ri në çamët bëjmë gjeldeti, përshesh, byrek. A mund të postoni, ju lutem, mund ta thoni publikisht, do t'i postoni këto mrekullit çame? Shohim, do ta po. Unë do sillem mirë. Mundet ti hedh në faqe nëse ti vetëm i shkruan. Ju ofrojmë këtë shërbim. Tani këtë si do ta ndezim? Do të ngasun atë pa merak. Okej. Për ta ngarë këtë merak, thash, këtë... Ja, të kështë. Që do t'i hedhim, t'i hedhim, bajullin, të pak qalpë, qëfar do t'i do gjalpi, në gjalpi dhe bajullin. Këtë gjalpi, i vajte këtu ta monitorojmë. Po, se. Do edhim një sasi modeste gjalpi. Modeste. Nga kursimtarja, shiku kaluar. Në vënd, e cila do të shoqërohet me një lot vajulliri, një lot, vetëm një lot. Dhe këtu jemi në regull, apo jo? Në vënd, vetëm një fjem. Atëherë, në këtë pjatë kemi hedhur edhe miell të bardhë dhe edhe miell orizi, kemi përzier bashkë, sepse në duhet që në fundë të dali me ngjyrën e dur pjata. Ne kishim parashikuar... Jo, të verdhë, këse radhe. Ne kishim parashikuar që të bënim fileto gjuze, shkuam të peshkatari, ko e keqe, tha. Gjuzat s'kishin dalë. Nuk kishin dalë gjuzat, këshu që vendosëm të ndrojmë me fileto levreku, gjë që do të thotë që nuk i kemi qëruar si që duhet, por kjo ka... Kemi surpriza në guzhim, si që të pasmati, do kesh dhe tisi. Pra, zëre se po kemi filetot e gjuzës, të cilët... Zëre, përse levreku shumë e mirë është... Gjuza është, ne francezit gjuzën bënë me gjallë. A mu t'i apesh pak fuqi kësaj që të shkrimi. Êshtë, me të nënta e ka. Po, thjeshtë filetot e gjuzës, duket tre orë larkë që është filetot gjuze. Levrek. Po, filetot e gjuzës i lyejmë pak me mjellin, thamë mjell të bardhë dhe mjell të misri. Po nga një lugë, sepse na kishtë mbaruar mjelli, jo se kursenim. Kë e kam? Ja ku është mjelli. Shikoj që televizioni ka mjell? Kam mjell. Mos e kuaj me mjellin e televizionin. Por atuaj. Dhe kjo është një pjatë tetë e thjeshtë, të cilën mund ta përgatisni për 10 minuta për të habitur gjithë se cili nga ju, partneret, fëmijët, kush i gjendet në shtëpi. Por, në basi e shkrim mirë gjalpin, hedhim filetot. Dhe këtu jemi në regu? Jemi shumë në regu. Peshku është një mish që bëhet jashtëzakonisht shpejt, prandaj nuk ka nevoj për në një dedikim shumë të madh. Dhe në këtë moment, ndryshe nga orizi basmati, të cilin e kemi gatuar pa krip. Jo, i kemi hedhur krip. 5 herë i hodhëm krip? Pa, nuk i hodhëm ai sa duhet. Ose orizit nuk i hynte kripa, është tjetër histori. Ne marim kripën e Himalajës. Përboj një herë, Vosa. Ora, është një një këtë lepë, lërë qëllë të kjo. është tjeshtë të kasinë. është mirë, është shumë mirë. Ja, më është mirë, o po të themë. E kriposi, mirë. E kripose. Sa të mirë, pas kam bërë. Në e ke qarë, po të themë. Në që shia ka? Në që fësa jo quët e qarë. Nëjse, jedhim dhe pak piper. Uroj që gjërat e tjera njetë t'i bësh më të mira se orizi. Kë ishte shumë e mirë. Mund t'a hedhim në votë të fund. Unë do votë. Asë diskutoja. Mos voto për gjëra që nuk i provo. Bëllesë, edhe Keli do votoj për mua, se pasuardin e Kelit e kam vetëm. Tani, na duhet limoni dhe vera e bardhë. Limoni, jate ke verën e bardhë, limoni t'a bojën direk. Unë kujtova që ishte për ne kjo vera, kjo paska qënë për pjatët. Ska që. Ska në ti mund të vazhdo që do t'a pishë. Ndimova, nuk ka problem. Sa limon dëshironi, zotrote? Po, ta filloj me gjysëm kokre. Me gjysëm kokre, të limon këtë mashtrydhur? E mira dhe jetë mashtrydhësh, por limonin e dua pa pranine... E dhe ta bëjmë pa tjetër. Pa pranine asaj... Gjësë të kuqe. Gjësë të kuqe. Ja. Ja, me njëherë. Kjo. Por ka përdojrë të njëtën thikë që përdojrë për të qarë... E ka pa praninë se nuk e pash. Për të qarë panxarët. Êshtë një vërje vockër. Tëni, ku do ta... Jo këtu! Po ku e to? Këtu! Në verë? Po mërë. Në vërtit? Po mërë. Uaaa!
që se dini. Doma? Jo. Për momentin provoj që kështë e tharë që është duhet. Isha gati të provoja pastaj thash, nuk mund të bëjë të sakrificë për emisionin. Po ngjyje pa gishtin, do më të bëjë qametin. Qa ke nevoj? Unë kam nevoj për... Për një spatull. Për një spatull, okej, okay, do më thënë po. Këtë një spatull tjetër aty. Dhe sa minuta kemi, mund ta mbyllim emisionin? Ne kemi edhe 2 minuta. Duhet bëjmë dhe majdanozin duhet ta grim. E grim tani direkt. Marrëm majdanozin dhe e grim direkt. Atë majdanozin e kemi gati, kemi të presë dhe tjerë tjerë. Vetëm majdanozin do pastaj. Vetëm majdanozin. Okej. Okay. Kusurira ime na ka parë. A kjo. E hëngrëm. Kemi folur shumë fjalë të huaja. Akademi e shkencave gjob. E ka drejt edhe fajin e këti. Shi sa e bukur u bë Alban? E shumë e bukur, ajo po jo sa risotto. Mori një pamje, dhe më dhënë e këthujem në momentin që ka marrë një... Ti kishim hedhur pak të kush. Dhe më është bërë dhe krokante, sepse... Që në shqip peshku, do të thot? Peshku i gjuzës, kur oh. Futet në guzhin si klandestin levreku, është jashtë zakonisht i mirë dhe edhe në skuqje, shi sa solid duket, sa i bukur e tjetë tjerë. Bëjmë salcosim, prit, se kemi kohë, do më thënë, edhe sa minuta... Jo, po s'kemi, edhe 2 minutë s'kemi neve, se më pret Bora nga Amerika. Bora, po, që të parashikoj fatin. Bora është jashtë zakonisht, Bora është një ndër lexuesit e vetme shqiptare, okay. Të letrave tarot. Atëherë, në këtë moment thjesht e shuaj me verën, të cilën e kemi përzier me limon. Erën e ka shumë të mirë. Një sekret të vogël na e tha atë përzierjen e limonit me verën, që unë se kisha hasur më përpara, më e mua se po pastroj. Nuk ke një thik më të mirë se më të dini tashmë, domun. Jo, pse? Se ishte me gorgonzola, domun. Jo, po e pastroj ndërkohë. Lëri koshokut. Jam duke tani në momentin që avujt e alkoolit do hikin, kjo do bëhet një masë veshtullore, jo kremoze, veshtullore, të cilën mund ta ngjyesh edhe me bukë. Po pse veshtullore është më shqip se sa kremoze? Po. Domethënë është një masë më vetëm ta heq oreksin kjo fjala veshtullore. Veshtullore gati vesh. Varet në çfarë lloj pikpamje është, domethënë. Edhe varet se si e zgjuar sot në mëngjes. Por lojën herët jam zgjuar keli, duket nga gjëra që po. Garën me akademiken besoj fitova unë. E fitova patjetër. Çfarë i duke bërë te pjata ime? Jo, unë jam akoma me ty, Iva. Po shoh çfarë po ndodh. Në pjatën tënde, mund ta kthej dhe nga ana tjetër të marrim më shumë aromë për shumë? Për një minutë. Kaq më majdanoz ju mjafton, zotin Keldemi? Mund të marr edhe un pak në shtëpi se më kishte mbaruar majdanozi freskët. Kemi sa të duash se BioTrade na ndihmon. Tani mund ta fikim sobën fare, se nuk ja vlen më. Nuk ja vlen më. Lutem hidhi pak majdanozin për sipër. Patjetër. Ja hedhun. Po. Ta kem derën. Po. Dhe shërbimin në pjatë do ta bëj Iva, sepse për gjëra të bukura, për fotografi, për këto gjëra kemi. Fotografinë, shërbimin nuk është se bëj shumë të bukur, foton e bëj. Ju lushin duar. Para. Më fal, këtë orizin që përgatite. Po. E ka provuar njëri përpara meje? Po, është gatuar në shtëpi. Ka dalë edhe në blog që ti se ke parë fare. Dhe çfarë tha Ziguri mbasi e provoi? I pëlqeu shumë. Tha mund ta bësh gjithmonë. Kjo ndodh gjithmonë në vitin e parë të martesës. Pastaj fillon të nxjerr pretendimet. Ja, dhe specialisti martesave. Ka qenë i martuar vetëm një herë që 20 vjeç me të ngrua. Tani më duhet një lukë. Po, kemi aty mua aty. Vetëm një nxjerrim. Më falni. Falmëni. Ja, ne kemi. Okej. Dhe unë mendoj që kemi kryer. E kemi kryer me shumë sukses. Unë ju falenderoj shumë që sot ishit ty, Iva, sigurisht ishe në program. Faleminderit se Keli këtu ishte. Jo, Keli këtu ishte, po do ta falenderoj edhe atë se s'para e kalon tek të kufirin. Të vinte këtej, më është dashur një sezon ta lus. Dhe Po, se nuk do ham sup. Tani mirë dolëm, parë, dytë, të tretë, të gjitha këto gjëra bëhen për... Prit edhe pak se... Tre çerekore? Për, po, eksakt, tre çerekore. Mund të bëhen për një gjysëm ore nëse orizi do ishte i duhur, i vazhdojmë nëse... Shumë shpejt e bërin, pak të fërdojnë. E gjitha është një drejt që bëhet shumë shpejt edhe... Edhe janë shumë të mira. Janë shumë të mira? Ja, prit, ja këtu. Ja afrojmë pak këtu për shkak të planit, ja të kjanë, dhe... Me ngjyra të bukura. Na bëfshin mirë. Ju lumshin duart. Rozmarina.al është vendi i duhur për të marrë recetat fantastike nga Keldemi dhe Iva Tiço.
Më mirë se kaq nuk mund ta mbyllim këtë vit. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Faleminderit dhe faleminderit Rilindjes për këtë mundësi që na dha. Ja, të kanë recetat. Ti jemi vetëm pas pak publicitet.